Edhe shka ki me bo. Pse po menon që qikat e sotit kanë deviju që shumë? Ka deviju për shembull që ky interneti pak i ka hup. Që tu ja ka hup krejt atë marifetin e shkollës, marifetin e menës, marifetin e karakterit, ja ka hup krejt që ky interneti. Aty shka që po she, se më konë me këqyrë për të mirë, ka shumë marifet. Po shka me bo që nuk e këqyrin për të mirë, e këqyrin për keq. Fjalë edhe për rinin e sotme, për të cilën ka edhe lëvdata, por edhe kritika. Vallaj me rini jem i kinaqen shumë, po edhe pak. Pse jem shumë që jem shkollun, e jem të meqëm. Se njeri meqëm, i shkollun i thash si tamlin dikur e tunë, që me maqinë, e nxerr të lyne, djathe, kose, krejt. Po pa tunë, humenën, nuk tunët kur gjo të kur gjo s'del, ja gjithë jetë kur gjo. E rinia sot është e kulturune, e shkollune, e meqme, krejt. Po pi bojnë do sene vedije, që ato vedijet po sharrojnë. Shembull, për merr qikën e filonit. Qika filonit nuk ka rod, nuk ka, qysh me thonë, autoritet nuk ka në familje vetë. Tana vjen atë ti bën autoritet. Ti ja pe sheh tash qikat të qojnë nanat aty te plesht, babat që ashtu. Qika dhe djali kur nonën e vetë nuk ban me qu, kur hiq. Sa ata i kanë lind, të kujtohet nashta një farë llafi i vjetër, ka bo nona fëmijën në burg. Edhe e ka qitë në trup vetin, tokë se ka lëshua. Edhe e ka lëshu nëjse dikur, edhe e kanë qarru synin një thmi, se qaj thmi, qaja gruja e ka dhënë edhe synin në nënës vetë. Kur i ka majt tash, 5-16 vjetë, ka dalë prej burgit, krejt, ka thonë nënës vetë, çka e qorre me njëse. Po i nonë, e kom vra, nuk i ka thonë që i ta kom dhonë ty. Po kur ka puna, ka lënë nonën e vetë, nona ja ka shkru qëtë letër. Të në po mos e ne pishman më konë ta gjoj gjallë, po s'e ka gjetë mo. Do mo nona e ka lind fëmijën në trup vetin, jo me lëshu tokë, edhe nona ja ka dhonë synin, e mas mrami djali e la për nuse, apo për dhe, se tash të janë do nuse, valla baba i ti, ba pasha babën, te baba i ti keq, valla sa baba i keq, ish, po i qëmëri la, po pa. Pasha nonën temën në jote keqe, do mo krejt pi ban të këqija, fajtor. Ka shumë ka. Tash janë shumë shumë, po shkojnë tash që atje në Zvicër, me letra, në Gjermani, po i harrojnë babë e nonë, janë bo krejt. Vallaj, atëherë që thot se so ke dikush do gra, do ka dek, nuk ban me hu me nejtë krah, nuk ban hu me poter, duhet me të mirë, me edukat, me familje, mirë po, E kanë marrë qatë mësim, shka ki me botë. Valla krejt, as ata, as ata, krejt. Me qika, me djel, krejt. Po qikat e shkreta që së për i marrin, tanë, ata po jesin. Që kem sare, kem në për restoranta që punojnë, vallahi si malsore, së marrë, me thonë, krejt qikat e Shqipnisë, krejt kanë punu të hujet këtu të na, e na tonat nuk i kemi lanë. Tash tonat janë bo mazisi ato. Edhe shka ki me bo. Pse po menon që qikat e sotit kanë deviju që shumë? Ka deviju për shembull që ky interneti pak i ka hup. Që tu ja ka hup krejt atë marifetin e shkollës, marifetin e menës, marifetin e karakterit, ja ka hup krejt që ky interneti. Aty shka që po she, se më konë me këqyrë për të mirë, ka shumë marifet. Po shka me bo që nuk e këqyrin për të mirë, e këqyrin për keq. Që tash, që shembull dhe kam këtë mesër këtu, e kam birë bërë shka më qaj që po del. Siç i takon një pleqnari, edhe Dura Gashi për fund ka një porosi për të rinjët e sotëm. Rinisë ja jap një apel me thonë, ngone mas pari për po Zotin, tanë edhe mua, kurrë mos me bo fjalë me kërkon. Kurrë mos me prish me kërkon. Pra prishesh, bjerë me dikon në rrugë, bjerë në gjinë, merru vesh, qysh tek, mos, mos shkon me në tonë me bo, më dhalla keqe, mo vra, mo, mo bo shka mos. Të në zezat. Atë ju, ju kisha bo, dash qika, dash djele, bohit meqëm, bohit kulturum, vallahit shkollun janë, tash veç deshin me bo vetë, se vallaj nuk janë, vallaj vetë deshin me dalë karakteri, çka, çka ki me bo, i bojnë.